Ditën e premte erdhen të tjerë emigrant. 8 ishte numri i tyre, sigurisht pas shumë debateve dhe diskutime. Por një ditë pasi mbërriten grupi i dytë i emigranteve në kampin e Gjadrit, deputetët italian të opozitës kanë zbarkuar ditën e djeshme në këtë strukturë. Ata kanë hyrë brenda ambienteve të kampit, por nuk janë lejuar të takohen me refugjatët. Pas inspektimit, deputeti Alfonso Colucci hodhi akuzat të forta ndaj qeverisë Meloni për shpërdorim të taksave të qytetarëve italian, ndërsa e cilsoi kampin e Gjadrit si një burg. Ndërkohë, deputetja Scarpa, po e Partisë Demokratike në Itali, tha se migranti i cili është kthyer mbrapsht kishte pasur probleme psikike, ndërsa pyeti se si ishte e mundur që ai ishte nisur nga Italia në atë gjendje.